Im shatin li vaqi i ullt ne hat daku u bo me shpi të rej. Unë i kam qelësat të në pamje të vizitës unë parë. Jemi në fshatin Livaq të poshtëm të Gjilanit. Me Hadaku është familja që kemi arë me vizitu. Për ndryshe, me sa di unë jënë në Montarë. Po. Për shëndetje ne. Për shëndetje. Që shini? Mirë për ndirët, mirë shëqir për ndirët. A mund është me nga tregu që shpo jetë në hatë? Jetojmë shtu kush në animon ka pak gatuni, dhe më honë animon shtu ka pak me ndima, me gjëra ushqimore. Jam vetinanti, dhe më honë, 7000. Jemi në nëntëntarë. Dhe të ankoj me onozë dhe jam që 4 vjetë edhe kushtet qëtu nuk i kem të mira edhe me shpi jam në ngusht me një dhomë, me qëtë salon e një dhomë e kem të ri me 4 qështu këtë mija me një dhomë për dhëtë nën 7 antorë me një dhomë e hirë pak ngusht 107 edhe i marë qëta me qëto jetaj? Me qëto jetaj. A shkojnë këmi në shkollë? Po, 5 në shkollë i kam. Ndi i kam, dhe më honë, hëllë, para. Nuk janë shkollë, dhe më honë, moshë më dhvogër janë. 7 fëmija, po mund është me ju përgjigjë? Po, vëllaj, bolë shtirë, shtirë bolë. Unë hekra ka pak edhe me hekra mirë, në ka pak mbledhë. Mbledhë hekra? Po, hekra mbledhë me një kulitë, që është të këtë qesin, anej. Vëllaj, shtirë, shtirë me mbjetu. Zojës, si e këni emrin? Shezjeta. Shezjeta, mund është me në kalëzu të dy fjallë për e ta? Ka, Shezjeta, po jam nga di bo që kushtet i kena të shtira, që edhe që një dëmet jetën a këta, shpija ka vlogë, të mija mu kanë smu, burën e kanë smu pionaza, jeta jona është e shtirë që mëna. A po mund në mija da? Shtirë balëllat, am dëllat për në animojnë njerëzit, kur po jam bitat për në animojnë, me njëra social jena, shtirë balëllat. A po lipin të një? Po, balëllat, kanë do që asë në sovër që nga po që kam e qitën, kanë do që qika patë omër kam e jetë, këtë shëqirë me të kalip një pesara. Këna pa uzola, jetë a bërë shtirë. Në kënë armë e unë njësë në shpi? Po, pa ndirë, të bëjë shpërblirë. Pa ndirë qëmë. Në shpi të rejë, të mirë. Pa ndirë, të bëjë shpërblirë, i juve dhe gjithë ato që kanë kontribu. Shumë pa ndirë. Pa ndirë qëmë. Për hajë po të matë. Amin, pa ndirë qëmë. A po zojë e fmi? Po bëjë me shpi të rejë. Për të shodhë, të më zotif, jesë dhe të në të njërën. Për hajë, në është e një zimë në familjës të. Shumë për ndirë. Në hatë, që shi? Mirë për ndirë. A të pëlqej shpia jo? Po, shumë të edhe. Që kështë pas me thonë aty në që kanë dhonë pare? Në këshëri që mi hënë aty në pëtësëpori Allah i Allah shënjetën. Edhe Allah i shpërblet me të nëtë mirët, edhe javrit familit, jam i knaqër me këtë punë që e kam bërë. Vetëm Allah i shpërblet. Amen, këto e në pamjet e shpijes, në zotinë më e në heqë, pepin qelësat familjarve, le të gëzojnë me familje, u gëzojsh edhe ju donator listat. E donatorëve të kësaj shpije do i gjeni në fund të kësaj video dhe të publikume në faqën e shoqatës sonë që në hapë qelësat për hajtë po. Për hajtë po, që li dhevin? Hëtë kalu shë mire gëzofshi me familje.